flot. Nella pali muse cesce un dettino che te bot. Financiare nga projekti përmirësimi praktikave gjithë përfshirëse në shkolla, shkolla jonë Stavri Themeli finalizon projektin me temë Fëmia mëson atë që jeton. Gjithë përfshirja në arsim mund të shihet si një aspekt i përfshirjes në shoqëri. Është procesi adresimi dhe i përgjigjes ndaj nevojave të ndryshme të gjithë fëmijëve, të rinjve dhe të rriturve nëpërmjet rritjes së pjesëmarrjes në mësim, kultura dhe komunitete, reduktimit dhe eliminimit të përjashtimit në dhe nga arsimi, për të arritur tek të gjithë nxënësit, pavarësisht nga varfëria, gjinia, përkatësia etnike, gjua, aftësitë e kufizuara dhe dëmtimet. Arsimi është një drejtë themelore e njerëzve dhe i themeli për një shoqëri me të drejtë dhe të barabartë. Fëmijët janë ardhmja e çdo vendi, prandaj të gjithë ne punojmë parësisht në edukimin e tyre, në mënyrë që ata të rriten më të aftë, më të ditur dhe sigurisht më të sigurt për të përballuar sfidat e sotme dhe të ardhme të jetës. Besojmë që siguria dhe mbështetja janë dhe mbeten prioriteti kryesor i çdo institucioni, familjeje, individit. Mjediset të sigurta, të ngrohta, mundsojnë zhvillim intelektual dhe social të fëmijëve, si dhe promovojnë përvoja të shëndetshme. Roli i shkollës, komunitetit dhe familjes mbeten thelbësor për edukimin e fëmijëve. Synimi shkollës sonë qëndron pikërisht në krijimin e një ambienti ku çdo fëmijë të ketë mundësi të zbulojë vlerat individuale, të ndihet i pranuar dhe i vlerësuar. Aktivitetet që janë zhvilluar në kuadër të këtij projekti, shkolla jonë i paraqet me anë të këtij inserti, por mos harojmë se në çdo orë mësimi gjithë përfshirjen mësuesi e shikon si një faktor kyç. Thank you.
Të doja të ftoja drejtoreshën e shkollës, zonjën Etleva Hymet, për një përshëndetje. Që nga mundësuan dhe finalizuan projektin tonë. Unë mund të dhe këtë fjallë. Fëmijët kanë një botë të pashtelshme. Janë kreativ, kanë ide dhe plot ngjyra. Ndërsa mësuesit janë artistë. Luajnë me botën e fëmijëve me ngjyrat e tyre dhe bëjnë në mrekulli. Faleminderit mësues dhe nxënës pjesë të këtij projekti. Shkolla gjithëpërfshirëse është terreni të gjithëve dhe spektri të gjitha ngjyrave. Piknisja pozitive është çelësi për të hyrë në botën e tyre të ndryshur dhe të paragjykuar deri më sot. Ka shumë e shumë vjet, ai sa nuk mbajnë në mend dhe pleshte 100 vjeçar. Që na u grindën e na u zu në keq, kaf, shpend e sende. Dhe pse u zu në pa për një gjë, aq të vogël e aq të thjeshtë, sa zgjidhjen e gjeti një vajz e vogël e zjuar. Zënkën e filluan, hëna dhe yjet, kur tha me para të gjithëve. Mëngjezin e sjellim ne në këtë botë, se ikim ne dhe jarëshëm veti mëngjezin, po të mas iknim ne mbet e natë. Ju do të ikni me një kërë, doni apo doni, dhe mëngjezi do të vijë se sjell unë me kiki në time. Kikiri kiki fi. Ashtu, ishte për këmëtende, mëngjesi nuk do të vite kura lafshë kuq. A e tini pëse vi mëngjesi, mëngjesi në si e lunë. Pse do thori ju, sepse sa po ngrijem në mëngjes, prapoj fushave lule me lule dhe i te mëngjesin, e ja, se e fillova punën, a i më shenjë dhe vjen. Kamoj, në të sheshë, këti vërte punon dhe ju le t'ishtë me mjaltë në ambël. Por ama mëngjesi nuk e si ndot. Po, ku shë si e mëngjesim? Aska gjëja nuk e di një ja, unë në shokit dhe shoshet e mija. Ne dalim herët në kulota dhe tundim këmbarët. Ma mëngjesi dhe zhomi për gjumë dhe vjen. Ti qenke për estratën e pyllit, more mikës qapë, se nga gajase me atë që thua, që ta dish ti dhe gjithë të tjërët, mëngjesi në sjellin e zoshtë, se ja themi këngës për 7 parqefe dhe me nxjesit i pëlqim kënga jo dhe niset vjen për të dëgjuar që prapa 7 maleve. Jo, që i pëlqim kënga juaj, kjo nuk do shumet. Por më shumë se të gjë, me nxjesin e mërmali për bukurin time, për krahët e mi shumë gjyrësh edhe mrapon në përfusha që të më shok mua dhe gvalëzoj në përer dhe lëndroj lune më lune. Asti. Asë kush nuk e sjell më njëzit, ata e sjell vetëm unë, sa papësit dhe bojën dhe yjet. Zjo gjeli lafshë kush, qoj në punë vletët në tore, tu në zile dhe këmborë dhe cjapin me shok, i vëzojtë të këndojnë, u them fluturave të lodrojnë në përlule, dhe u them njerëzve shkoni në punë. Sështë e vërtet? U sheti që do në mësosh mua? Unë jam njeri ju. Mos e sjell të pipiru që më njësit? Jo, nuk e sjellu. Po kush e sjell atëherë? Më njësit e sjellin hëna me ujën nuk e ikur. Gjeli me këmën e ti, bleta duke mbledhur nektar, cjapi duke tundur këmbarët, zojsh në këmën e tyre, fluturat krash kruara, dili me rezet e zjarta, dhe njeri u që fillon punën pak dhirë.
Ka ekzistuar dhe ekziston në të gjitha epoka, kultura dhe kontinente. Ka pas racizmi të drejtë për drejtë, ka dhe format të ndryshme emocionale të racizmit që merren që nga fëmijëria, dhe reflektohen në format të ndryshme. Këto mund të luftohen vetëm duke u vetëdijësuar. Racizmi është një sjellje mjaft e përafshme, i përbashkët për të gjitha shoqërinë, njerëzisht i bërë i zakonshëm në disa vende, sepse ndodh që njeriu të mos e kuptojë. Ai bazohet tek mosbesimi dhe përputhja ndaj disa personave që kanë karakteristika fizike të ndryshme nga tonë.
Por thua e zakonshëm, ti do të thuash normal? Jo, nuk është ashtu. Sepse një sjellje e zakonshme nuk do të thotë që është normale. Për shembull, njeriu ka prirje të mos i besoj dikujt që është i ndryshëm ndaj. Një të huaj për shemb. Kjo është një sjellje aq e vjetër sa veçja njerëzore. Pra është universale dhe mund t'i prek të gjithë njerëzit. Në qoftë se i prek të gjithë njerëzit, atëherë edhe unë mund të jem raciste. Jo, së pari, fëmijët me natyrën e tyre të sinqertë dhe të cilëtër nuk mund të jenë racist. Një fëmijë nuk lind racist. Dhe në qoftë se ne prindrit ose të afërmit nuk fusim në kokën tuaj mendime raciste, atëherë nuk ka arsye pse ti je atill. Çfarë është një qenie superiore? Është të besosh në faktin se ne që kemi ngjyrë të bardhë të lëkurës, ta bën të jemi më të zjuar se dikush që ka ngjyrë të zezë apo të vetë. Ti a beson se mund të bëhem raciste? Po, mund të bësh. Gjithçka varet nga edukimi që ke marrë. Dhe në qoftë se dje, është mirë të parandalohesh. Sepse ndodh që një ditë një fëmijë ose i rritur mund të ketë një ndjenjë ose një sjellje të keqe ndaj dikujt që është i ndryshëm nga ai. Ne mërzitemi me dikë sepse mendojmë se jemi më të mirë se ai. A krijohet një ndjenjë inferioriteti dhe superioriteti. Nuk e pranojmë si fëmijën tonë, asim më pak si mikun tonë. Por thon shpesh baba që dikush është i rasës së bardhë, ndërsa një tjetër i rasës së zezë ose të verdhë. Një ditë mësuesja na tha në shkollë se Abdu që vjen nga Nigeria ishte i rasës së zezë. Në qofë se mësuesja juaj ajo ka thënë këtë gjë, ajo ka pasur plotësisht gabim. Për shkak se, fjala racë nuk ekziston, ka vetëm gjini njerëzore, pra bura dhe gra. Fjala racë nuk ka baza shkencore, ajo është përdorur për të forcuar dallimet fizike ndërmjet njerëzve. Pra, na bën të besojmë se njerëzit ndahen në shkallë hierarkike, që do të thotë që ekzistojnë disa njerëz që janë më lartë se ne. Dhe për këtë arsye, unë të propozoj të mos e përdorësh më fjalën racë, por të përdorësh gjini njerëzore. Sepse në botë ka burra dhe gra të cilët kanë në venat e tyre gjakë me të njëjtë ngjyrë, pavarësisht ngjyrës së lëkurës. Pse afrikanët e kanë ngjyrën e lëkurës së zezë, kurse europianët të bardhë? Kjo ndodh për shkak të një pigmenti i cili quhet melanin dhe i prek të gjithë njerëzit, por është me sasi më të madhe tek afrikanët. Pra shoku im Abdu ka më shumë. Melanina është si një ngjyrues. Pra shoku im Abdu ka më shumë melanin. Unë e di se të gjithë kemi gjakë të kuqë, por atëherë pse kur mami kishte nevojë për gjakë, mjeku tha se grupi yt ishte i ndryshëm? Atëherë ekzistojnë disa grupe gjaku. Ato janë A, B, 0 dhe AB. Personi që ka grupin e gjakut 0 mund t'i dhurojë gjakë edhe grupeve të tjera. Por ky nuk është një problem që lidhet me inferioritetin dhe superioritetin. Në qoftë se të kujtohet, ishte Tami, mikesha vietnameze në Nësate, e cila i dhurojë gjakë, pavarësisht se ato ishin me komësi të ndryshme. Atëherë, me qënë se shoku im Abdu ka nevoj për gjak, unë mund t'i jap? Në qofë se i përkis një të njëtit grup gjaku, atëherë le të shkoj. Në qofë se një fëmi jeton me kritikën, mëson të dënojë. Në qofë se një fëmi jeton me kundërshtimin, mëson të sulmojë. Në qofë se një fëmi jeton me turpin, mëson të ndjehet në faj. Në qoftë se një fëmijë jeton me mirëbesim, mëson drejtësim. Në qoftë se një fëmijë jeton me aprovim, mëson të pranoj vetveten. Në qoftë se një fëmijë jeton me kurajo, mëson të ketë besim. Dhe në qoftë se një fëmijë jeton në pranueshmëri dhe në miqësi, mëson të gjeni dashurinë në botë. Që një ditë të mund të më pranosh edhe ti. Unë jam si numri tek, i përveçëm dhe i ri. Vras mendjen nëse edhe ti je si unë. Dëgjoj zërarët e rrotull, shoh që ti nuk i dëgjon si unë. Nuk dua të ndihemi lënë me njëri. Unë jam si numri tek, i përveçëm dhe i ri. Ashtu pretendoj të jesh dhe ti. Dihem si i vogël që ka udhëtuar larg hapësirës. Prek qiellin, yjet, dhe ndihem i pamundur të prek tokën. Vras mendjen se çfarë mendojnë të tjerët për mua gjatë kësaj kohe. Çaj kur qeshin me mua, më bëjnë të izolohem në vetvete. Unë jam si numri tek, i përveçëm dhe i ri. E kuptoj tashmë që edhe ti, tu si unë je. Thjesht, unë, ndryshe nga ti, ndihem i braktisur dhe i vetmuar. Ëndërroj shumë për ditën kur të mos jetë më problem të ndihem kështu. Përpiqem të jem i pranueshëm. Shpresoj shumë që një ditë të mund të më pranosh edhe ti. Unë jam si numri tek, i përveçëm dhe.
paftësirë duhet të kenë përkujdesje dhe mbështetje të veçantë, që ata të kenë një jetë të plotë dhe të pavarur. Autik nuk është një fjalë që duhet të friksohemi, është një fëmijë që duhet ta duam. Autizmi nuk është paftësi, por është aftësi ndryshe. Dikush me autizëm më ka mësuar, dashuria nuk ka nevojë për fjalë, të përkushtojmë fëmijëve sipas misionit të dashurisë që i dha botës Nëna Tereza. Janë ëngjë të vërtetë, zbritur nga Perëndia, por si lule të në jetë që ngjajnë nga mituria. Ah, mos i bëni të qajnë, kur të mos mallëngjehen, sy të ujndur mos i mbajnë, dhe të meken e të ndehen. Po të qeshin, të nxitojnë, të bredhin e të gëzohen, të prehen e të këndojnë, e kur të mos mejtohen. Shumë. Ne mësuam të trajtojmë autikët ashtu siç trajtojmë njëri tjetrin, mësuam shumë rreth tyre dhe kemi mundësi të sensibilizojmë bashkë moshatarët tanë në lidhje me fëmijët me aftësi ndryshe. Në fillim isha paraqyques, por tani jam i lumtur që e njëjta dhe më pëlqen të shkoj t'i takoj. Autizmi të re, të shkoa të dëgjoj, mëso të dëgjoj. Ju kërkojmë disë për defektin teknik që nga ndodhi. Hello. Hello and welcome. So we are going to talk about bullying, which is one of the biggest issues nowadays. But first of all, we should all know what bullying is. Bullying is when someone is mean or rude to another person. The people who bully other people are called bullies. Anybody can be bullied, even a group of people. There are many different kinds of bullying. Bullying does not always mean hitting people. It can be things that they say. Bullying includes when someone hides it from those who can help us, like bosses and teachers, when they hide it or when they ignore it, or when they help the bully to do it without getting in trouble. However, it's easy to hide. Some US states have laws against it. Now that we know what bullying is, we should also know that not all bullying is the same. So there are three types of bullying. Verbal bullying is saying or writing mean things. Verbal bullying includes name-calling, teasing, and threatening to cause harm. Social bullying. Social bullying involves hurting a person's reputation or relationships. Social bullying includes leaving someone out on purpose, telling other children not to be friends with someone, and embarrassing someone in public. Physical bullying. Physical bullying involves hurting a person's body or possessions. Physical bullying includes hitting, kicking, pinching, taking or breaking someone's things, and making mean or rude hand gestures. Considering bullying is such a serious issue, it often causes a lot of problems. Bullying can affect everyone. Those who bully, those who are bullied, and those who witness bullying. People who are bullied can experience negative physical, school, and mental health issues. Kids who are bullied can experience depression and anxiety,
health complaints, and decreased academic achievement. Nowadays, bullying is one of the most serious issues in the world. Bullies can engage in violent and other risky behaviors in adulthood. Kids who are bullied will have low self-esteem and they will go through serious phases. Their physical health will not be the same. It is important for everybody to be familiar with what bullying is, but it is more important to know how to stand up to bullies. Now I'm going to show you some tips how to stand up to bullies. Don't give the bully a chance. As much as you can, avoid the bully. Stand tall and be brave. When you are scared of another person, you're probably not feeling your bravest. But sometimes, just acting brave is enough to stop a bully. Get a friend. You will feel better if you talk to someone. Ignore the bully. If you can, try your best to ignore the bully's threats. Pretend you don't hear them or just walk away quickly. Don't bully back. It's best to stay with others, to stay safe, because it can be dangerous if you try to bully back. Tell an adult. When you are being bullied, it is very important to tell an adult. There are people who are there for you, so... Bullies stop as soon as the teacher finds out, because they are afraid that they will be punished by their parents. We would like to end our discussion by interpreting a poem. When you feel you're in the dark, there will always be a light. There are people who are there for you to tell you it's all right. When you feel you are all alone, it's the latest on your screen, you can find someone to help, because not everyone is me. They can say just anything, but that's not who you are. You know yourself better than them, so their words don't go far. Be sure to keep your head up and don't hesitate to smile. It will all get better if you stay here for a while. Stop bullying! Pukitarat ne të demarohen, korqës, fjallë dashurie i them, dhe vizitorët në kaldrëmët e saj marohen. Jetoj një qytet që dremit, dhe zgjohet mbi supin e një mali, ku dielli para se të një sudëtimin, shlodhet pak mbi supin e një ushtari. Jetoj në një qytet që mi falë të gjitha marëzit që kam bërë, e qëta fshem, edhe unë jam në Katar, ndaj dhe falem, si që falen të tërë. Jetoj një qytet që e dua, brenda zemrës e ti kristal, dhe druhem, a do të arri do të që fam, nga fama ime ti fal. Si fillim, duhet të dini se Godina e Teatrit është ndërtuar në vitin 1971 dhe si drama e parë luajtur këtu, merret parasysh përmbysja me regji të Sokrat Mios, e cila është shfaqur në skenë pas luftës së dytë botërore. Në fillimet e teatrit shfaqeshin kryesisht vetëm drama. Por, me kalimin e kohës, aty nga fundi i viteve 50, me vendimin e Ministrisë së Kulturës u vendos që të zgjeroj veprimtaria e teatrit në shfaqjet e estradës dhe shfaqjet e teatrit me kukulla. Ky teatr është një ndër institucionet e vetme profesionale në të gjithë Shqipërinë e Jugut. Shumë faleminderit.
Përshëndetje. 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 Po vizitonim qytetin dhe menduam se mund të na tregoni diçka për shkollën e parshipe. Po, sigurisht. Këtë godinë ka qenë shtëpia muze e patriotit korçar Djaman Tërpo, i cili më pas e dhuroi shtëpinë e tij për të hapur shkolla e parshipe nga drejt në drejtimin e Pantelis Sotirit, e hapur më 7 mars të vitit 1887. Ajo çka vëmë re është dhe obelisku i shkronjave. Gjithashtu në stendat e kësaj shkolle mund të gjeni dhe fotokopin e abetares së parë shipe të shkruajtur nga Naum Veçilaxhi dhe versionin e abetares së shkruajtur nga Konstantin Kristoforidi. Brenda kësaj shkolle mund të gjeni dhe fotot e patriotëve shqiptar, siç kanë qenë Naum Veçilaxhi, Konstantin Kristoforidi, Petronini Luarasi, Nuçi Naçi e të tjerë. Okej, shumë faleminderit, po i hedhim një sy shkollës. Atëherë kjo është katedrale Ringjallja e Krishtit dhe i përket besimit ortodoks. Ajo është ndërtuar në intervalin kohor 1995 deri në 2001, u shenjtëruan në vitin 2004. Atëherë kjo katedrale ka një ndërtim prej betoni dhe ka tre kate, për sa i përket arkitekturës, ajo ka një arkitekturë klasike bizantine, dhe nëse dili jashtë do të shihni që ka katër kupola, një më të madhe dhe tre më të vogla. Gjithashtu mund të përmendim se këtu bëhen ceremoni martesore shumë të bukura. Besoj se ju e dini që feja në Shqipëri ka qenë ndaluar që nga 67-a deri në 91-shin, prandaj kjo katedrale simbolizon rikthimin e praktikave fetare në Shqipëri. Okej, atëherë shumë faleminderit, po jemi në sytishës. Xhamin dhe menduam se mund të na tregoni diçka për ta. Kjo xhami është ndërtuar nga Ilias Themi Rahori në vitin 1496, pra në kohën e Sultan Bajazitit të dytë. Kjo xhami gjithashtu duhet ditur se është ndërtuar në themeljet e kishës së vjetër të Shën të Premtes. Gjatë kohës së komunizmit, për shkak të luftës fetare, u zhdërua në një depo, por sot ajo përmban vlera të shumta kulturore dhe fetare që e bëjnë një ndër xhamit më të ralla në të gjithë Ballkanin, gjithashtu edhe përthama e Korçës moderne. Gjithashtu me një numër ndërtesa shërsaj si Mareti dhe Fura, kjo xhami formonte në mjeshtë një qendër urbane pra tregut të qytetit. Ky monument i përket trashëgimisë kulturore shqiptare. Faleminderit, po i hedhim një sy xhamisë. Muzeun e Artit Mesjetar. Ky muze funksionon që prej vitit 1910 dhe tani më është vendosur në ambientet e një godine bashkohore dhe moderne. Këtu ndodhen më shumë se 7000 objekte kulti dhe arti, kryesisht ikona e më pak punime guri, druri, metali, të cilat janë krijuar nga periudha e mesjetës së hershme deri në fillim të shekullit të 20. Gjithashtu ka edhe shumë piktura me vlera të shekullit të 13 deri të shekullit të 19 të piktorëve më të famshëm, siç është Onufri, biri i tij Nikola, David Selenica e të tjerë. Thank you.
është një prej birave të para shqiptare që prej vitit 1928. Fabrika e saj është ndërtuar me urdhër parlamentit dhe me miratimin e mbretit Zog. Kjo birë ka një histori të pasur dhe kjo është arsyeja pse turistë shumë të vijnë ta vizitojnë këtë birë dhe pse jo ta prodhojnë të shijojnë një birë të ftohtë direkt nga vendi i provimit. Bira Korça është e para birë në Shqipëri. Vjet u festua 90 vjetori i kripit saj dhe i prej vitit 2005 ka bërë një rekonstruksion të plotë, ka ndryshuar çdo gjë në krahasim me birarinë e vjetër. Janë instaluar linja automatike shumë të përparuara dhe tendenca është për dy vitet e ardhshme që ne të rritim kapacitetin dyfishi. Gjithashtu do të mbajtur automatizimin më të lartë të kohës. Gjithmonë duke mbajtur tendencën profesore për të mbajtur cilësinë dhe traditën e Tiranë Korçës. Suksese. Ky stadium është mësuar në vitin 1957 dhe shikosur tua në vitin 2010 me një kapacitet të 12,000 vendesh. Ky bisedo është ka kampion për 6 vitrave, siç është nga viti 2010 në vitin 2016, cilës është ekipi i parë në ligën që ka kaluar grupet e Eurofavitës. Çka më interesante, shumë faleminderit. Mirëmbajtje, mirëmbajtje. Shëndet, jemi disa turistë që kemi ardhur të vizitojnë qytetin tuaj. Mund të na ndihmoni me pak informacion për parkun? Po, parku që ndryshe edhe si moshkëria e gjelbër e qytetit të Korçës, e cila ka qenë gjithmonë një vend i dëshiruar e frekuentuar jo vetëm nga banorët, por edhe nga turistët. Prej disa vitesh ky park është bërë edhe më i vizitueshëm për shkak të skulpturave që i shtohen atij çdo vit. Tashmë parku është kthyer në një galeri gjigante në natyrë ku mund të shohësh talentin e shumë skulptorëve e jo vetëm korçar, por edhe nga qytete të tjera të Shqipërisë jashtë saj. Kemi ardhur të vizitojmë godinën e liceut. Mendoni se mund të na tregoni diçka më shumë për të? Patjetër. Liceu hap në 25 tetor të vitit 1917 me vendimin e marrë nga Qeveria e Republikës Autonome të Korçës. Ky liceu riemërua si liceu kombëtar në vitin 1921. Ky liceu ishte një shkollë mesme laike ku të gjitha lëndët bëheshin në gjuhën franke përveç lëndës gjuha shqipe. Drejtori i parë i saj ishte francezi Vital Gelson dhe në vendin e shkëlqyer në vite ishte përkthyesi Vedat Kokona, akademistët Mahir Domi dhe Sotir Kuneshka, si dhe drejtuesi i Partisë Komuniste në Shqipëri, Enver Hoxha. Ky licej ishte i hapur që nga viti 1917 deri në vitin 1939 për shkak të pushtimit të Shqipërisë nga Italia fashiste. Shumë faleminderit. Sigurisht, unë mund t'ju tregoj disa gjëra elementale të pazarit të Korçës.
Atë, pazari forcës është themeluar në shekullin e 16 dhe në shekullin e 19 ka qenë tregu më i madh në Shqipërinë jo blindar. Me pak fjalë, në pazarin e Korçës tregtoheshin mallra artizanale, bujqësore, industriale e të tjera. Pazari ka qenë i ndarë në disa sheshe, le të themi, siç ka qenë pazari i madh, pazari i vogël, i peshkut, i baktive, disa gjëra të tilla. Gjithashtu, diçka që mbahet mend nga pazari i Korçës ka qenë ndarja në hanë, që vinin njëri pas tjetrit. Me sakt të flasim siç ka qenë hani i Elbasanit, hani i Voskobojarëve, hani i Mitkuqarëve e të tjera. Si një prej ideave të spikatura, jo vetëm tregtare, por edhe arkitektonike, fatkeqësisht pazari është djegur 3 herë, por është ndërtuar sërish. Dhe pas humbjes shkëlqimit të tij në periudhën e komunizmit, pazari është mbyllur, por u rihap përsëri në vitin 2015. Dhe qëllimi i tij ishte pikërisht të themi një qendër të madhe tregtare turistike. Dhe këtë qëllim e ka arritur PSM-i pasi kohët e fundit numri turistëve është rritur ndeshëm dhe ka arritur vlera të paparashikueshme dhe kjo gjë është një gjë shumë e mirë për ne që banojmë në Korçë dhe për Korçën si qytet. Është një vajzë në klasën tonë të trejtë që Helena e vinja thonë. Ajo është një vajzë çapkane, por edhe me mësimet shkon shumë mirë. Unë desha t'i tregoj se Helena, shoqja ime, nga tregon se bie në konflikt me mamane saj. Sepse mamaja e saj e këshillon që të hajë më shumë ushqim të shëndetshëm. Mos e zjatë shumë, ftoj Helena në skenë. Alo? Mami? Po, po, për një kohë të qumë është. Në regull, mami, tani kam dalë për të shëtitur pak. Në regull, mami, miru pafshin. Oh, ufe kjo, mami. Pi qumë është, haperime, hapema, hamjallë të pak si kur e të prom. Pra ndaj me mami zhjen zhoditë, sa po ulem në tavolinë, sa jo më detyron, që në shqip të shëndet që në të hajë gjithmonë. Më të gjonë mua, Elena, po të drejtë ka mami jotë. Unë e di që ti ka bonë, se duhem vitamina, fibra shumë e proteina. Po, Luri Dashur? Po, po, në kokrat e mija, që mjeli jambër. Me mua rritë një shpejt, duke një të vegjër. Po, që të bëjt? Duan lore, pizza tos në qdo lojore. Duan e në mësila? Ato po që janë të mira. Gabimi Elena, me ambërsira kërët e thoni, organismin e dëmëtoni, u
ushqimet e thatas ju bërin mirë, se ju fëmijët i hani me dëshirë. E drejtë, e dëgjuat, unë dhe ju fëmijët nuk duhet të hanë ushqim të thatë. O, misër i dashur, po kusht të marit të ngjyrë të bedhë? Ngjyrën e bedhë, ma fali djeli, kam ngjyrën e arë si djeli, kokrat e mija janë shumë të shqysh me fëmijë të dashur, preadin e kam nga Amerika, kam shumë, shumë vitamina. Ritemi, ritemi, dhe trurët trutor, ju falim shëndet, na kapni me dor. Ritemi, ritemi, dhe trurët frutor, ju falim shëndet, na kapni me dor. Sa bukur që këndoni, po do më tregon një imrit, si e kini? Jam je shtile, kuqe verdë, jam e thartë, dhe si sheqe, lëkurën e kam shumë të hol, e kam e mrit, sonja mor. E gjete, do të jesë ndosë? Po, sigurisht, po më kafsove, vitaminat dhe mineralet e mija, do të ndihmoj që të jesë e fortë, ja pak asunë si duke mune. Sigurisht, të besoj. Helena, unë kam edhe së gjithë të tjera atje, do që t'i aftoj? Me gjithë të shire! E kam gjyrën portokalli, e kam formën porsiris, jam e lenë. Jam e port, e kam e rrit, Sonja Karo, gjete! Që të bëhem e fortë dhe e zgjuar, për të luajtur dhe mësuar, që mendje e muskuj të formoj, s'duhet më të kundërshtoj.
vetëm kur fillojmë dhe vetë në lëvizin fëmije, a i njës dhe nga përgjigjet me besim dhe vetë veprim. Ata mund të mos e kuptojnë gjithë një matematikën dhe dijet e thella, por e kuptojnë me një herë shpërfidhjen që mund të bëhet atyre me apo pa dashje, ashtu si dhe për kujdesje ndaj tyre. Tabata, dy këndet e përpushme, le pastaj vështi simetrisë që më bënd të jenë kaq elegante. Të gjithë fëmijët e botës më njohin e më duan, në çdo festë tyre më mbajnë duar e më çojnë larg në qiell. Kjo i bën të lumtur ata dhe mua. Këto që the janë të vërteta, por ngadalë sa më dhe unë. I mirë paq në mos më shumë. Prijet e mia duhen nga dy paralele dhe të barabarta. Këndet përballë të përputhshme, shqinjet më shumë se 180 gradë. Diagonalet të gjysmojnë njëra tjetrën. Në vend të boshtit simetrisë, kam qendër simetrie, që ti asgjë e kupton dot. Po si, asgjë krahasohesh dot me mua. E po, ashtu të duket, ti s'krahasohesh dot me mua. Ku të keni që mbureni? Asnjëri nga ju nuk ka këndet të drejtë, diagonalet të barabarta, dy simetrie, madhi edhe qindër simetrie. Uleni pak zërin, me gjithë modestin time me ndoj se më i mirë jam vetë. Këto që thash, si luan topin. Nga dalë, se të ndët shkollën, me këto malo dhët kokën, pa më thoni, cili nga ju ka 4 blitë të barabarta, diagonalet e cilit prej ju shë janë pingule dhe përgjysmojnë në këndet tuaja, simetri qëndrore e boshtore si të dua shjente unë. Po që bëni kështu more, përse grindeni, diagonale pingule, brin paralele, këndet e drejtë, brin të barabarta dhe diagonalet përgjysmore të këndeve, qëndere e boshte simetrie, të gjitha këto cilësi i kam edhe unë. Cilësi që kemi nuk në ndajnë, por në afrojnë, në bëjnë një familje, në familjen tanë të madhe, se cili ka emrin dhe vendin e vetë. Janë disa aktorët që përfshijnë edukimin e fëmijëve, si mësuesi, prindri, komuniteti, rolit të cilëve është i pavendosueshëm. Së bashku mund të hapim shoqërinë më të ndjeshme dhe më të motivuar ndaj fëmijëve. Arsimi gjithë përfshirës shërben si një hap i parë drejt përfshirjes sociale dhe është në dobi të gjithë shoqërisë. Shkolla dhe familja përbin dy faktorët më të rëndësishëm në edukimin dhe arsimimin e të rinjve. Në edukimin e të rinjve ato kanë të njëjtin qëllim, formimin e personit të lirë, të gjithanshëm dhe krijues. Mësuesi ka rolin e pazëvendësueshëm në angazhimin për të edukuar brezin e ri me kulturën dhe praktikën e të drejtave të njeriut, si dhe të dijeve shkencore. Nxënësi ka nevojë për vëmendje nga ana e mësuesit që të ndihet i vlerësuar. Raporti i prindërve me mësuesin duhet të jetë një raport shoqëror, i ngjashëm me një bashkëpunim profesional. Mësuesi ka qenë edhe vetë figura qendrore në shkollë. Mësuesi ideal është vëzhgues, eksponues, njohës të shpirtit, lexues fëmijë, tregimtar i jollë me horizont të gjerë. Ai është gjithmonë jam përpara të tjerëve. Forcimi i partneritetit shkollë-familje sjell përmirësim në mendimin e prindërve në lidhje me shkollën, marrëdhënie shtuar me shkollës dhe komunitetin. Libri është miku më i mirë i njerëzit. Ai është këshilltari më i mençur dhe mësuesi më i duruar. Mos eduko fëmijën të bëhet i pasur, por edukoje të bëhet i lumtur, që kur të rritet të di vlerën e gjërave dhe jo vetëm çmimin e tyre. Ashtu si roli i prindit ka tipare pedagogjike, ashtu dhe roli i mësuesit ka tipare prindërore. Përfshirja e prindërve në procesin mësimor të fëmijëve është shumë e rëndësishme. Fëmijët janë nxënës më të suksesshëm nëse prindërit e tyre përfshihen në shkollë dhe inkurajojnë të mësojnë. Shkolla është vendi më i shtrenjtë, aty ku gjej më të ndritshme diturinë, sepse vetë shkolla është çelësi i së ardhmes. E tillë është shkolla jonë.
Por gjëra të vogla, mirë dashuri shumë të madhe. Ju falenderoj.